Deklarata e kryeministit Rama se nuk do të ketë qeveri teknike, nuk e ka bindur opozitën. Jo vetëm kaq, por kryetari i Partisë Demokratike i bën thirrje të tregohet i zgjuar. Edi Rama, ta dish që jemi këtu për të të shpëtuar lëkurën, që mos përfundosh si duqja. Republika e re do garantoj që as ti, as do kusht tjetër, mos përfundoj si duqja. Edi Rama, ti je ikur. Je ikur. I rrethuar nga të rinjtë, të cilët i quajti misionar të paqes, Lulzim Basha i kujtoi Edi Ramës se kanë zgjidhur rrugën e mjeteve demokratike për të larguar nga qeveria, por pa harruar anën tjetër të medaljes, të cilën nuk ja la pa thënë shefit të qeverisë. Për kashillik po të ishte puna, 18 shkurti dytë të gjenë në lanë, jo në zyrë. Bëj dërman vetes, na kurse dhe ne gjithë të hare dhe gëzim, dhe faktikisht rritje në radhve ditë për ditë, bëhu i zgjuar, jep dorëheqjen, hape rrugën për qeverinë teknike dhe për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Zgjedhjet e lira e të ndershme do të vendosin cili do të qeverisë vendin, por Partia Demokratike e di se ç'do të bëjë menjëherë sa po të votë besohet. Por po ju them të rinjve dhe të rejave shqiptare, demokrat, socialist dhe çdo parti e qofshin apo pa bindje politike. Kur ju, kur qytetarët kanë vendosur me zgjedhje të lira dhe të ndershme, qeveria e dal nga vota juaj dhe kryeministri që ju do të zgjidhni, realiteti i ri politik Republika Re do të konkretizohet me një akt. Këtu, në këtë shesh, ku qëndroj sot, këtu, orën e parë të betimit të kabinetit të ri të Republikës Re, do të firmoset anullimi i ligjit për arsimin e lartë. Këtu, në këtë shesh, orën e parë, arsimi i lartë publik do të jetë me tarifa të përballueshme nga çdo i ri, premtoi kryetari i Partisë Demokratike, dhe për të nuk mbaron këtu vlerësimi për rinin, pasi ka vendosur që 1/3 e tyre ta ketë ulur në Parlamentin e Republikës së Re.